Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues, ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e diela e dytë e kohës së Krishtlindjes. O Hymë, eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Nga boshti i lindjes së dielli gjer në kufi të tokës, t'i këndojmë Krishtit, Princit lindur nga Maria Virgjër. Krijuesi i lumi i rruzullit u vesh me një trup skllevërish, me mish të lirojë mishin, të mos humbë çka krijoi. Në amë të mbyllur t'prindit futet hiri qiellor, dhe barku i vashës mbarti fshehtësitë që njohur s'kishte. Shtëpia e parzmës pastër bëhet faltorja e Hyjit, pa njohur burrë pa u prekur me fjalë u ngjiz me birin. Shumë u kujdes Lehona për atë që i tha Gabrieli, për cilin galdoi Gjoni në bark të nënës vet. Në kashtë duroi të flinte, nuk e përbuzi grazhdin, i ushqyer me pak qumësht, si zogu s'pati uri. Galdon kori i qiellorëve, engjëjt i këndojnë Hyjit. Haptas barinjve u shfaqet, Bariu, Krijuesi i gjithësisë. Jezus të qoftë lavdia, që u linde nga Nënë Virgjër, me Atin dhe me Shpirtin Jetëdhënës, në amshim. Amen. Antifona e parë, Lindi drita për të drejtin, lindi Shëlbuesi i botës, Aleluja. Psalmi 118, këngë gëzimi dhe fitoreje. Lavdërojeni Zotin, sepse është i mirë, sepse e amshuar është dashuria e tij. Le të thotë tashti Izraeli se Ai është i mirë, e amshuar është dashuria e tij. Le të thotë tani shtëpia e Aronit, e amshuar është dashuria e tij. Le të thonë tani ata që e druajnë Zotin, e amshuar është dashuria e tij. Në vështirësi e thirra në ndihmë Zotin, Zoti më dëgjoi edhe më shpëtoi. Zoti është me mua, s'druaj se ka ç'më bën njeriu. Me mua është Zoti, ndihmëtari im, për asgjë i bëj armiqtë e mi. Më mirë është të strehohesh te Zoti se të kesh besim në njerëz. Më mirë është të strehohesh te Zoti se të kesh besim në princa. Më rrethuan të gjithë paganët, i shfarosa me fuqi të emrit të Zotit. Rreth e përqark më rrethuan, por i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Më rrethuan porsi bletët, porsi zjarr që merr flakë ndër ferra, por i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Më shtynë, më dhanë shtytje për të më rrëzuar, por Zoti qe ndihma ime. Fuqia ime e lavdia ime është Zoti, Ai është shpëtimtari im. Ja britma gëzimi e ngadhnjimi në tendat e të drejtëve. E djathta e Zotit u madhërua, e djathta e Zotit më lartësoi, e djathta e Zotit u madhërua. S'do të vdes të jetoj dua, do t'i kumtoj veprat e Zotit. Me ndëshkim të rëndë Zoti më ndëshkoi, por nuk më lëshoi në duar të vdekjes. M'i hapni dyert e drejtësisë, dua të hyj e t'i thur lavde Zotit. Ja, këtu është dera e Zotit, nëpër të do të hyjnë të drejtët. Do të të falënderoj sepse më ke vështruar dhe u bëre shpëtimtari im. Guri që e qitën jashtë përdorimit ndërtuesit, erdhi e u bë guri i këndit. Zoti e bëri këtë gjë, sa mrekulli për sytë tanë. Kjo është dita që na dhuroi Zoti, të galdojmë e të gëzojmë në të. Ma jep o Zot shpëtimin tënd, deh o Zot jep të mbarën. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit. Po ju bekojmë nga shtëpia e Zotit. Hyji është Zot, Ai na ndriçoi, rendituni të gëzuar në rreshtin kremtor, me rrema në dorë deri në ballë të lterit. Ti je Hyji im, ty të falënderoj. Ti je Hyji im, unë të madhëroj. Lavdërojeni Zotin, sepse është i mirë, sepse e amshuar është dashuria e tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Lindi drita për të drejtin, lindi Shëlbuesi i botës. Aleluja. Antifona e dytë, T'i këndojmë himne Zotit Hyjit tonë, Aleluja. Këngë nga Danielit profet kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdërojë Zotin. I bekuar je o Zot Hyji i etërve tanë. I lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar emri i shenjtë i lavdisë sate. Tezve i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në tempullin e lavdisë sate të shenjtë. Tezve i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në fronin e mbretërisë sate. Tezve i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je ti që shqyrton humnerat e që rri mbi kerubinë. I lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në kupen qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Bekojini të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. T'i këndojmë himne Zotit, Hyjit tonë. Aleluja. Antifona e tretë. Popujt e zhytur në errësirë e panë një dritë të madhe. Psalmi 150. Çdo krijesë le t'i japë lavdi Zotit. Lavdërojeni Hyjin në shenjtëroren e Tij. Madhërojeni në hapësirën e kupës qiellore. Lavdërojeni për veprat e madhërueshme të Tij. Lavdërojeni për madhërinë e madhe të Tijën. Lavdërojeni me zë të borisë, lavdërojeni me harpë e me citarë, lavdërojeni me tupan e valle, lavdërojeni me korda e me fyej. Lavdërojeni me cimbale tingëlluese, lavdërojeni me cimbale brohorie. Gjithçka që merr frymë le ta lavdërojë Zotin. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës amen. Popujt e zhytur në errësirë e panë një dritë të madhe. Leximi i shkurtër marrë nga letra drejtuar Hebrenjve kapitulli i parë rreshtat 1 dhe 2. Mbasi Hyji herë mbas here dhe në mënyrë të ndryshme në të kaluarën u ka folur etërve me anë të profetëve, së fundi në këto ditë na foli edhe neve me anë të Birit, të cilin e bëri trashëgimtarin e të gjitha sendeve, nëpër të cilin edhe e krijoi gjithësinë. Përgjigje e shkurtër. O Krisht Biri i Hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. O Krisht Biri i Hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Ti që vjen në botë. Ki mëshirë për ne. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. O Krisht Biri i Hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Antifona, Virgjër gjithmonë besnike. Ti i dhe botës fjalën e mishëruar, ty të pacënuar prej lindjes, të brohorasim, e bekuar je mbi të gjitha gratë. Kënga Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti Hyji i Izraelit. Që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti Shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit tonë. Se do të na bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para Tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh do të quhesh profet i të Tejetlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e Tij. Se Hyji do ta shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë në paqësi prej qiellit diellin. Për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Virgjër gjithmonë besnike, ti i dhe botës fjalën e mishëruar, ty të pacenuar prej lindjes të brohorasim, e bekuar je mbi të gjitha gratë. Lutjet e besimtarëve. Nderi e lavdia fjalës së Hyjit, Mbretit të shekujve të amshuar. Të lindur në kohë për shëlbimin tonë, atij i brohorasim. Le t'i gëzohet toka ardhjes sate, o Zot! Fjalë e amshuar, ti që mbushe tokën me bekime qiellore, gëzoje shpirtin tonë me hirin e vizitës sate. Le t'i gëzohet toka ardhjes sate, o Zot! Shëlbuesi i botës, ti që e tregove besnikërinë e Zotit në premtimet e tija, bëj që me besnikëri t'i ruajmë detyrat që kemi marrë në pagëzim. Le t'i gëzohet toka ardhjes sate, o Zot! Ti që nëpërmjet engjëjve u shpalle paqe njerëzve, ruaje jetën tonë në paqen tënde. Le t'i gëzohet toka ardhjes sate, o Zot! Ti je hardhia e vërtetë që i prodhon frytet e shëlbimit të amshuar, bëj që të mbesim të bashkuar me ty si shermendë të gjalla dhe frytdhënëse. Le t'i gëzohet toka ardhjes sate, o Zot! Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na ep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hyj i gjithëpushtetshëm dhe i amshuar, drita e atyre që besojnë në Ty, mbushe botën mbarë me lavdinë Tënde dhe dëftohu të gjithë popujve në shkëlqimin e së vërtetës sate. Nëpër Zotin tonë Jezu Krishtin Birin Tënd, që me Ty jeton e mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjt Hyj për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë Hyjin.